25 punime të artistes nga Iraku, Lina Ogaili, që banon në Britani, u ekspozuan në Galerinë e Pallatit për Kulturë në Gostivar. Ekspozita që ende është hapur sjell piktura me një mash të gjerë, i krijuar nga një artiste që i përket grupit të trillit të memorjes ose imazhit asaj gjurme të memorjes që stan poshtë prej botës së brendshme. Ajo ka krijuar figura arti me subjekte të caktuara që shkaktojnë nga kujtesa, nga vendlindja, nga besimi, nga kultura dhe nga impresionet e me kontaktet njerëzore. Subjektet në pikturë janë fytyrat njerëzore, gjestet dhe pozicionet e trupave të tyre, gratë veshura dhe të mbuluara, zogjt, zogu dhe njeriu, që trajtohen në cikle, jetimet, bashkëshortet, shoqëria, familjarët, germat, kohët dhe emocionet. This is my second time in Gostivar. I was here. Kjo është hera ime dytë që vi në Gostivar. Unë isha këtu vitin e kaluar në Koloninë e Arti që organizohet si projekt nga Draudacum. E dua shumë këtë qytet, më kujton shtëpinë time në qytetin e Bagdadit. Atmosfera, njerëzit sa do të ndryshëm të duken e krojnë atë lidhje dhe prandaj isha interesuar të kthem sërish këtu dhe të ekspozoj punën time. Kam sjellur 25 piktura dhe thekse ekspozitës është vënja në pajë ngjyrave që krijojnë nostalgji. Nostalgji, pasin e çdo ditë ballafaqohemi me vazhdimin e jetës, por ndonjëherë rikthej memorien duke u kthyer në kohë. Ky projekt më bën mua të ndjem vetja. Pasi rikthej memorien të kaluarën duke e shprehur atë përmes emocioneve dhe më krijon pozitivitet mbi jetën. Ngjyrat e mia janë vendi im, arkivi im dhe jeta e kaluar prej nga viun. Dua nga këtu të përcjell mesazhin se është mirë të jesh vetja dhe të krenosh me identitetin tënd. Hajrush Fazliu, profesor në Fakultetin e Arteve në Prishtinë, thotë se Lina Ogaili i njeh mirë ngjyrat dhe i ka përdorur si një formalist emocionale për zbuluar që në rastin e tyre mbi sipërfaqe dydimensionale, por edhe si shprehje gjendjes së saj psiqike në çaste të caktuara. Tonalitetet e njollave bardhezi, ajo i përdor thekshëm për të formuar mbi kontrastin si një fushahu, mbase për të treguar edhe kontraditës, dyshimit, lojës, betejës, rivalitetit që introverti zhvillon me ekstrovertin dhe kundërta. Ekspozita prezentohet kryesisht me veprimtarin karakteristike të kësaj artiste, e cila në emocionin e vetë dhe në shprehjen figurative trajton pak një art më të veçantë, ku si që ta dhe profesori, ka një gërshetim të kulturave orientale me ate perendimore dhe shumë moderne. Në trend është arti vijës, arti formës, arti gjitha elementeve, prandej Lina e kultivon këtë art dhe mundohet të arrun një stil dhe originalitet e vetit, sepse kretën jetë të gjdo kryuse dhe grimtarisë e gjithbashme është formësimi personalitetit saj kryus, po në veçantia dhe stilit e saj. Prandaj duke respektuar këtë gamë, këtë formë, këtë vi, këtë linje dhe shumë parime tjera artistike, Lina me një dignitet prezentohet për ardhasve të Gostivarit, po pse edhe ma gjërë që gjdo herë në nderon me punën e saj kryuse kudo që paracitit. Pikturat e Lina Ogaili është, si që da jo pohon, dialoguve tjak me gjdo pjesë të artit për të kryuar një lidhje ose qlidhje me vetën. Pikturat e saj janë bashkjetesa dhe kombinimi kulturës së linjës së mesme apo asaj arabe dhe pse mos edhe frymës muslimane me individualitetin psikik të artistes grua dhe krijimit laboratorik të stilit të saj. Pikturat janë një gjenerim i ri në zhvillimin një kulture plot shtresa që veçanërisht i përket Irakut, i cili themelet e trashëgimisë kulturore i ka në kohën e Babilonisë dhe Mesopotamisë së lashtë, ku arti i tyre arriti pikën kulmore të njëjtën me Egjiptin e lashtë.